është detyra jonë. E familje sot madhe socialiste e progresiste dhe imja personalisht në radhë parë që me fjalët dhe me sjelljen tonë të mos i bëjmë të ndjehen edhe më keq se që ndjehen natyrshëm nga humbja e thellë rivalet tanë demokratë. Lulzim Basha dhe Partia Demokratike bën fushatën më të mirë në historinë e humbjeve të tyre. Ata ishin më skuadër se në të gjitha herët e tjera dhe përtej ndonjë eksesi tradicional apo mos pajtimi tradicional me realitetin e humbjes, gjëra që e dëmtuan dhe dëmtojnë forcën e tyre politike në radhë parë, demokratët ishin kundërshtar jo dhe aq lehtë këtë herë, që meritojnë respektin ton për përpjekjen serioze për të arritur të paarritshmen dot për ta. U them atyre sinqerisht se më shumë se kaq nuk bënin dot. Madje bën më shumë se sa mund të bënin normalisht. Sepse të mundësh Partinë Socialiste është po aq e pamundur sa të mundësh Milanin e Sakit, Interin e Mourinhos apo Barcelonën e Guardiolës. Nuk po flas për Juventusin, se ky s'ishte viti Juventinëve, po viti ekskluziv i socialistëve. Mesazhi im i sinqert për Lulzim Bashën është ky. Pranoje humbjen me dinjitet dhe me bindjen se nuk bërë do të shfardeshe, po bërë gjithë sa munde. Mos pranimi i dinjitetshëm në kohën e durë, i kësaj humbje as pak turpruse, thjesht e zvoglon në çdo orë që kalon për masën e rezultatit që Partia Demokratike mundi të arrinte dielën për ballë një makinerie fitoreje si Partia Socialiste e Shqipërisë. Miq demokrat, ne jemi më të mirët, ju jeni më të mirët pas nesh. Ky është fakt, dhe faktet pranohen, nuk luftohen. Nuk më takon mua, dhe nuk është as përgjegjësia, as e drejta jonë, të vendosim se si do të lexoni ju rezultatin tuaj, dhe çfarë qëndrimi do të mbani me udhëheqjen tuaj. E thënë më troç, nëse do të jetë apo s'do të jetë Lulzim Basha, ai që do ta drejtoi Partinë Demokratike në 4 vitet e ardhshme, kjo është ekskluzivisht puna juaj. Por me apo pa Lulzim Bashën, ne kemi shumë qartë që opozita jonë e vetme është Partia Demokratike. Dhe fitoria jonë e madhe, e qartë dhe e thellë, nuk na e bën më të vogël, po më të madh. Detyrimin që t'i shtrim dorën e një bashkëpunimi të sinqertë, konkret, demokratik, pa asnjë paragjykim apo kufizim Partisë Demokratike të Shqipërisë. Unë dua të jem kryeministri të gjithë shqiptarëve, jo vetëm e atyre që më dhan mandatin e tretë, jo vetëm i socialistëve, po edhe i demokratëve, jo vetëm i atyre që votuan, po edhe i atyre që nuk votuan fare.